Procesi numërimit të votave po vazhdon ende në një numër KZAZ të 4 qarqeve veriore të Shqipëris, ku procesi nisi me vonesë për shkak të largësisë së madhe të një numër qendrash votimi, kryesisht në zonat e thella malore të Shkodrës e Kukësit. Nga të lënat para prake, nga numërimi të i dërta një votave, duke se koalicioni partia demokratike e aleansa për ndërshim është drejt fitimi të numrit më të malë të mandateve që prolonë kjo zonë. Në zgjedhjet e kaluara parlamentare, demokratët fituan bindshëm në të katër qarqet, ato të Shkodrës, kuksit, Lezhës dhe Dibërës, por në votimet e një ditë më parë, duke se ata kanë humbur një nga zonat e tyre, ato të Dibërës, ku deri tani kryesojnë socialistët me numrin më të madh të votave. Në qarkun e Dibërës kanë të drejtë vote rreth 123.000 votues dhe në votimet e të dielës ky qark shënoi edhe pjesëmarrjen më të lartë në votime në shkallë vendi. Procesi sotë më nëmrimit të votave po vazhdojnë me qëtësi dhe pa probleme serioze që mund të ndikojnë në proces a i pëndiqet edhe nga vëzhgues vëndës dhe të huaj, me të cilve edhe nga vëzhgues të Komiteti Shqiptar të Helsinkit. Në që bëjmë i krasi me vitet e tjera, ka pasur një farë, po themi, një farë punë më profesionale nga nga komisionerve. Edhe partit politike, ndikuar ndoshta nga presionit që vjen nga organizatet e jashtme, nga dhënesi pashguës të, të panshëm, ka pasur një tendensë për të respektuar procesin tërsi, por ato problemet teknike që thash Levizit dhe herë pasershme të grupit nëmërimit nga vendit tyre në komunikimit me jashtë që në tërsti nuk leot, janë evidente, por në tërsti nuk e të dëndë procesin. Në zgjellit parlamentare të vitit 2017, në 4 qarqet verior të Shqipëris, demokratët fituan 12 mandate deputeti, ndërsa partia socialiste 10 mandate. Gjithashtu lësë i mori 3 mandate, ndërsa partia social-demokrate dhe partia për drejtsi, integrim dhe unitet morën nga një mandat deputeti por pas humi se demokratëve në Dibër, kjo rezultat pritet të ndryshoj si për partin demokratike, ashtu edhe për levizion socialiste për integrim, e cila në gjan edhe humësja më, më malla e mbështetjes në këtë zonë. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pulum Sulo.